qeveria nuk i trajton të gjithë njësoj. Kemi sot këtu rastin e kryetarit socialist të komunës Otllak. Është debitor ndaj qeverisë prej 350.000 lekësh, energji që e ka shpenzuar, por nuk e ka paguar. Ne nuk e dim se çfarë pajisësh elektroshtëpiake kanë shtëpi, shpenzon në muaj plot 1.400 lekë të vjetra. Ja ç'do të thotë ti jesh i lidhur me pushtetin, ja ç'do të thotë ti jesh pre e oligarkëve.